Besimtarët e krishterë po festojnë edhe në Shqipëri Krishtlindjet në kushtet e pazakonta të pandemisë COVID-19 pas zgjatjes orareve të ndalim qarkullimit. Krahas shumë besimtarve, koronavirusi infektoi edhe përfaqësuesit e dy bashkësive katolike ortodokse të Shqipërisë, Frendo dhe Janullatos, të cilët u mjekuan me urgjencë jashtë vendit dhe sapo janë kthyer të shëruar për të drejtuar meshat e Krishtlindjes. Në katedralen e Shëmpalit në Tiranë, mesha e Krishtlindjes u mbajt dje 6 orë para mesnatës tradicionale festive për të mos shkelur oraret e ndalim qarkullimit të vendosura nga autoritetet shëndetësore. Le të qajnë për krizën morale në shoqërinë tonë, duke par rritje në kriminalitetit, ku jeta njerëzore u zhvesh nga digniteti i saj. Rritje në vrasjeve, rritje në traktive bashkëshortore, rritje në pornografisë dhe të abuzimeve seksuale edhe me të miturit dhe rritje në përdorimin e trafikimit të drogës. Le të bashkojmë lotet tona me ato të Jezusit, i cili ka qarë para varrit të mikut të tij Lazar, në solidaritet me ata që kanë vdekur ose jashtë, ose janë afer vdekjes për shkak të koronavirusit. Në solidaritet gjithashtu me ata që janë vrarë gjatë këtij viti, në shumicën e rasteve për arsye banale. Ashtu si në katedralen katolike të Shëmpalit dje në mbrëmje, edhe në katedralen ortodokse ngjallja e Krishtit sot në mëngjes, meshat u zhvilluan me një numër të kufizuar besimtarësh pjesëmarrës të drejtë për drejtë, duke respektuar rregullat e mjekësisë. Edhe pse u shërua nga koronavirusi pas një mjekimi të vështirë, kryepiskopi Anastasia Nullatos e mbajti maskën mjekësore gjatë gjithë ceremonialit. Kryepiskopet dhe episkopet, shpresetarët e kishës tonë, që kanë ndruar jetë. Ata që kanë në fli për fe dhe për atë dhe, si dhe të gjithë eterit dhe vlezërit, që janë e prekur këtu e kudo, me shpresën gjalljes dhe gjithë të pasosur. I kujtoftë të zoti përëndinë mbretërinë e ti, gjithë një tani e për herë, e në jetë të jetëve. Pandemia COVID-19 vuri në provë gjatë gjithë këtij viti besimtarët e ndryshëm shqiptar, qysh nga Pashkët, Ramazani dhe Bajram për muslimanët, edhe deri te Krishtlindjet tani së fundi. Drejtuesit fetar kanë bashkëpunuar me autoritetet shëndetësore për të shmangur tubimet fetare, duke u bërtirë besimtarëve të ndjekin me kujdes ritualet për të mos infektuar njëri tjetrin as në kisha dhe xhamia, duke quajtur këtë edhe si një rast që të shtyjë në meditime më të thella personale mbi besimin. Për Zërin Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.